Alban Xhaferi, zyrtarisht president i klubit të futbollit Vllaznia. Urime zotë Xhaferi, me njëherë pas daljes së vendimit të Bashkisë së Shkodrës, ku mbyllja e ankandit ju ka shpallur ju si fitues të garës për blerjen e Vllaznisë 100%. Një lajm padyshim i gëzuar për ju. Me thënë drejtën, kjo mendoj është një lajm historik edhe për qytetin, sepse bëhet fjalë për një aset shumë të rëndësishëm, i cili ka një vlerë të jashtëzakonshme në jetën e sportive të qytetit, por edhe për te mendojojnë. Dhe është një ditë, mendoj, një ditë e bukur, një ditë që Shkodër i kthehet një aset i rëndësishëm. Ne do mundohemi që të bëjmë më të mirë në mënyrë që klubi i futbollit Vllaznisë të jenë ato nivelet më të larta të mundshme dhe të arrijmë rezultate së bashku fantastike në mënyrë që t'ja ngrimë sa më lart emrin të klubit të madh. Një përvojë jo pak pozitive, por në cilësinë e sponsorit të Vllaznisë, tashmë si president i ligjshëm, do mund të themi pronari i klubit të futbollit Vllaznia, çfarë ndryshon tek Xhaferi? Ky projekt faktikisht ka filluar që sezonin e kaluar me anë të një marrëveshje që ne arritme të bëmë me kryetarin e bashkisë dhe me kryetarin e asamblesë që i bën zonja Sultana Ademi, dhe mendoj që ky ishte edhe fillimi i këtij projektit, i cili vitin e kaluar u finalizua me sukses. Ne arritëm me disa rezultate të mira, mendoj, dhe Vllaznia u rikthyet ato vlerat e saj, të rezultatet pozitive. Dhe tashmë në një dimension të ri, klubi i futbollit Vllazni do ketë një menaxhim shumë më dinamik, e cila do të anashkalojë ato procedurat burokratike të bashkisë. Ka qenë ndoshta edhe vendimi kryesor për shitjen e këtij asetit, dhe besoj që do ketë një fleksibilitet të jashtëzakonshëm që nga ana e menaxhimit, por edhe nga ana e perspektivës që ka të bëjnë me rezultatet, ka të bëjë me menaxhimin e akademisë, infrastrukturës, gjithashtu edhe me pjesën e marketingut, e cila do zhvillohet në një dimension të ri. Më e rëndësishme në gjithë këtë kontekst është rikthimi i Vllaznisë në rezultatet e larta, përfshirja e akademisë të rit, i krijohet mundësia që të merren me sport sa më tepër, dhe qyteti të shijojnë atë Vllazninë e madhe, e cila do jetë, mendoj, përtej Shkodrës, do jetë një brend i mirë, përfaqësimi për të gjithë ne shkodranët. Natyrisht, ky vendim i sotëm do të ketë ndikimin e vet pozitiv tek skuadra Kuqerblu, e cila pritet të jetë ndoshta me një prezencë tjetër në fushën e lojës. Sigurisht, lojtarët mendoj që duhet të jenë më të qetë. Unë mendoj që ne nuk kemi lënë xhamangut, dhe në kuadrin e marrëveshjes së sponsorizimit jemi munduar me i plotësuar gjitha kushtet, dhe ekipi për mendimin tim ka ecë në gjitha parametrat e duhur. Por sigurisht ndryshimi i menaxhimit ndoshta në një dimension të ri do jetë edhe një mbështetje edhe më fort për to, dhe sigurisht ajo çka është më e rëndësishme, ato duhet performojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, që të justifikojnë fanelën e Vllaznisë, të justifikojnë ato kontratat që kemi bërë me ta, dhe sigurisht që të arrijmë ato sukseset që gjithë bashkë i duam. Ky vendim i sotëm pra për marrjen zyrtarisht ankandit e Vllaznisë, pra për blerjen e klubit Vllaznia, koincidon me njëherë pas humjes në Superkupën e Shqipërisë, në fakt Shkodra priste, Vllaznia priste, edhe Xhaferi priste një trofe në Superkupë. Unë më thënë dhe ta kisha dëshiruar shumë fituar në Superkupë, sepse ndoshta edhe ndryshimi i statusit do ishte mirë që të filloshim me një trofe, por mendoj që tash gjithë kemi gabime, sigurisht që gabimet më të mëdha ka stafi teknik edhe pjesa e lojtarëve. Mendoj që ne duhet mësojmë prej këtyre gabimeve që u bë, nuk duhet të fluturojmë, nuk duhet të japim ngaherë mesazhe entuziaste të cilat nuk arrijmë që t'i mojmë ato që kemi dhënë premtime. Mendoj që me të vërtetë duhet jemi me kam tokë, dhe duhet të bëjmë lëvizjet e duhura, duhet t'i marrim çdo gabim, duhet t'i riparojmë, dhe duhet jemi shumë kujdesshëm, sepse Vllaznia tashmë ka një ekip shumë solid, ka tërë stafi teknik, nuk i mungon asgjë nga ana e lojtarëve. Ne jemi munduar me plotësuar gjitha kërkesat e tyre. Mendoj që kemi përforcuar çdo repart, jo vetëm me 1, po me 2, me 3 lojtarë, dhe tashmë ne thjesht duam që të kemi rezultate sa më të mira,
dhe duhet jemi me kam tokë në mënyrë që mos të kemi as pak oferi për kurrnazi, me qetësinë që na karakterizon që sezonin e kaluar duhet të marrim rezultate 1-1 dhe të arrijmë objektivat e duhura. Vllaznia realisht ka spikatur në merkaton e këtij sezoni, por flitet në opinion se Xhaferi ka dhe një surprizë të fundit për të përforcuar ndoshta repartin e sulmit. Bëhet fjalë për një repart në një siç e quajnë to numër leç që presim sot të finalizohet, të nënshkruhet kontrata, le të lajm pak minutave dhe shumë shpejt do të japim edhe emrin mbasi të nënshkruhet direkt kontrata. Që do thotë që edhe këtë sezon futbollistik Vllaznia do të jetë në rolet kryesore të pretendentëve për trofe? Sigurisht që objektivi kryesor i Vllaznisë është fitimi i titullit kampion dhe sigurisht edhe pjesëmarrja në kupë, do i kemi aty objektivat tona. Ne kemi bërë tashmë ekipin për këtë qëllim dhe sigurisht që Kupat e Europës, fitimi i titullit do të jenë objektivat tonë mallor për të realizuar këtë sezon. Shpresojmë që të ecim këtë rrugë dhe gjithmonë thash edhe mos të kalojmë në oferi, po t'i marrim ndeshje për ndeshje me qetësinë që na karakterizon, të justifikojmë fanelen, investimin që është bërë dhe në fund qytetit të marrin satisfaksionin që duhet me marrë nga ekipi i Vllaznisë. Xhaferi nga futbolli i meshkujve kalojmë tek futbolli i femrave, pasi jeni brenda një familje, edhe pse kolegu juaj Lazar Matia është president tek femrat, bashkëpunimi juaj mes të dy skuadrave, mes dy klubeve është i mirë fill. Në Loro Boris, aty ku Vllaznia spikati në kupën në ndeshjet ndërkombëtare pikërisht me kualifikimin e ekipit bosnjak, të mërkurën luan ekipi i femrave duke pritur një emër të madh si Juventus Italisë. Padyshim që edhe prezenca juaj e klubit të futbollit Vllaznia do të jetë e fuqishme për ka do të Matia. Pa diskutim, ne siç e thotë ju, funksionojmë si një familje, absolutisht si ekipi i femrave është një ekip që ne duhet ta marrim për model për të arritur ato rezultate që ato i kanë arritur me vite dhe tashmë po bën një përfaqësim të jashtëzakonshëm në Kupën e Europës. Ky është një moment historik sepse ekipi i vajzave ka një mundësi për të kaluar në fazën e grupeve. Dhe unë do t'i kisha bërë thirrje gjithë popullit sportdash të Shkodrës, gjithë tifozërisë që ta mbështesin ekipin e femrave, bëhet fjalë për të luajtur me një ekip të madh siç është Juventusi dhe mendoj që do të jetë një spektakël i garantuar. Ato kanë arrit, vajzat tona kanë arrit në nivele shumë të mira dhe besoj që do hyjnë me motivin kryesor për të kualifikuar këtë ndeshje, pavarësisht se kemi të bëjmë me kundërshtar shumë fort, unë mendoj që nuk i mungojnë kapacitetet e vajzave tona për të luftuar deri në fund dhe ndoshta për të arritur një rezultat historik që do të jetë jo vetëm për qytetin, por edhe për Shqipërinë, do të jetë një gjë e jashtëzakonshme. Kështu që edhe herë unë do ta kisha theksuar që do t'i kisha bërë thirrje gjithë tifozave që të mbështesin fuqishëm brenda limitit të lejuar të Covidit që është për 30% të mbushin shkallët e stadiumit dhe të kemi një atmosferë të jashtëzakonshme në mënyrë që të arrijmë një rezultat pozitiv në Shkodër. Unë nga ana jeme, nga ana e klubit Vllaznia, si një familje që kemi menduar që të japim një premio ekipit të vajzave me një shumë prej 20.000 eurosh, e cila do të jetë një diçka simbolike nëse ato arrijnë që të kualifikimin në turin tjetër, domethënë kualifikimin në fazat e grupeve. Unë e përshëndes shumë presidentin Lazar Matia, i cili kam një mik të veçantë dhe ai nga mbështet shumë në këtë rrugtim dhe uroj që gjithë bashku të kemi një rezultat pozitiv dhe ta mbështesim fuqishëm ekipin e vajzave. Alban Xhaferi, në mbyllje një urim i sinqert për detyrën e re, për fitimin e Ankantit, ku tashmë zyrtarisht jeni president i Vllaznisë dhe suksese në këtë mision në të vërtetë që është i vështirë por edhe i bukur. Urime edhe vajzave të futbollit që ju morët përsipër pra edhe një mbështetje financiare që mund të jetë shtys për suksesin e tyre. Unë të falenderoj shumë gaci për urimin, edhe me të vërtetë ky mbyllja e procesit të Ankantit është një mbyllje e një finalizimi të gjatë të këtij procesi, i cili ka lënë disa hallka dhe ne arritme për ta fituar këtë ankant dhe për të marrë menaxhimin e Vllaznisë.
unë do të kisha falendëruar pa diskutim gjithë ata që kanë mbështetur deri tani për këtë rrugtim. Falëndërimi është shumë i gjatë, me thënë drejtën, duke filluar nga familja jeme, duke vazhduar tek tifozat, duke vazhduar tek miqtë e mi, tek partnerët e mi, tek ju gazetarët, absolutisht, te gjithë tifozeria zjarrt shkodrane, dhe unë do t'i garantoj atyre që do të mundona me bë më të mirën që vllaznin ta kthejmë aty ku e meriton në nivelet më të larta, do mundona me gjithë përpjekjet, me gjithë shpirt që të arrijmë aty ku duhet të jetë vllaznia. Falenderoj gjithëve. Suksese.